Pas 30 vitesh, ekipi basketbollit të Beslidhjes do të luajë në Ligën Superiore. Lezhianët fituan edhe ndeshjen e dytë me Partizanin në play-out, duke mos i dhënë mundësi atyre që të kenë një sfidë shtesë. Ndeshja përfundoi me rezultatin 71-65 në favor të Beslidhjes, duke sjellë suksesin e rëndësishëm ndaj 33 herë kampionëve të Shqipërisë. Për të nderuar ekipin për titullin dhe suksesin e arritur, Bashkia Lezhë organizoi një fest ndërje mikpritjeje. Kryebashkiaku Pierin Dreu tha se do të punoj për të ndërtuar një ekip më ambicios, që të sjellë rezultate edhe më të suksesshme. Gjej rastin t'ju uroj një herë gjithë ju dhe t'ju falenderoj për gjithë kontributin që dhatë, duke dalë në Super League, duke arritë objektivat. Realisht ne do të dizenjojmë një projekt akoma më ambicios për të ndërtuar një ekip konkurus në Super League, dinitos, dhe që të përdoj rezultate shumë të mira. Ndërsa trajneri Xhelal Kalaja i mallë ngjyrë, tha se ndër sfidat e shumta që ka kaluar, kjo është më veçanta. Kam kaluar shumë sfida në jetën time si sportist, si trajner, si arbitër, po kjo e sotme është e veçantë. Ja mirë njoz të gjitha ty në që besun të kun, por këto djemë nuk ishë një një unë. Edhe për basketbolistët ishte një emocion i veçantë që pas 17 vitesh, jo vetëm që i rikthyen basketbolin në Lezhë, por do të garojnë në elitën shqiptare.